Takimi i ministrave të jashtëm të vendeve të Ballkanit Perëndimor, ku mori pjesë edhe shefi i diplomacisë shqiptare Ditmir Bushati, i cili u mbajt këtë të premte në Budva të Malit të Zi, ka qenë i tensionuar. Ministri i jashtëm Bushati dhe ai kosovar Pacolli kanë pasur një përplasje me Serbinë dhe Bosnjë-Hercegovinën. Gjithçka ka nisur pasi Pacolli ka kërkuar një ndryshim në deklaratën e përbashkët të ministrave të vendeve të Ballkanit Perëndimor. Burime nga takimi bëjnë me dije se kërkesa ka konsistuar në respektimin e ndërsjellë për Kosovën në zbatimin e marrëveshjes së tregtisë së lirë CEFTA. Por propozimi nuk është pritur mirë nga ministri i jashtëm i Bosnjë-Hercegovinës, Igor Crnadak, si dhe nga përfaqësuesi serb. Kërkesa e Pacollit është mbështetur nga homologu shqiptar Ditmir Bushati. Ky i fundit e ka bërë të qartë se nëse Bosnia dhe Serbia nuk tregojnë mirëkuptim, atëherë për Shqipërinë dhe Kosovën është shumë e lehtë të kthehen tek qëndrimet kombëtare. Besoj se kemi nevojë për të vendosur më shumë theksin tek pajtimi, i cili lidhet drejt për drejt me vullnetin politik për të bashkëpunuar dhe vijuar me proceset për të cilat kemi rënë dakord më parë. Bashkëpunimi ende nuk është aty ku duhet për shkak të mungesës së vullnetit politik. Një gjë e tillë ndikon jo vetëm në zhvillimin, por edhe klimën e bashkëpunimit që po mundohemi të krijojmë në rajonin tonë. CEFTA gjithashtu duhet të interpretohet në raport me angazhimet e tjera që çdo vend ka ndërmarrë. Nëse Serbia dhe Bosnjë-Hercegovina nuk tregojnë mirëkuptim, atëherë edhe për Shqipërinë e Kosovën është shumë më lehtë të kthehen tek qëndrimet kombëtare. Përplasjet vijnë në një kohë që qeveria e Kosovës ka vendosur taksën 100% për mallrat nga Serbia dhe Bosnjë-Hercegovina. Pavarësisht tensionit, takimi i Budvës përfundoi punimet me një deklaratë përbashkët dhe në tekst u përfshi ndryshimi i kërkuar nga Pacolli dhe i mbështetur nga Bushati.